Të dashur dëgjues të Radio Maris, ju ftojmë të ndjeqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikpamje katolike. Në takimin e sotshëm lexojmë librin e parë të Mbretërve kapitullit 20 deri në 22, përfundojmë pra librin e parë të Mbretërve. Leximin e tekstit do ta bëj Valentin Vuçaj nga Londra në Britaninë të Madhe, kurse katekezën Kimete Klenja nga Lezhë. Nga libri i parë i Mbretërve, kapitulli 21 rresht 71 deri në 7. Pas këtyre ngjarjeve, ja se çfarë ndodhi. Naboti prej Jezrahelit kishte një vresh në Jezrahel, afër pallatit të Akabit, mbretit të Samarisë. Akabi i tha Nabotit: "Më jep vreshtin tënd se dua të bëj kopshterimesh, pasi e kam afër e pranë shtëpisë time. Unë do të jap për të një vresh më të mirë, ose në qoftë se ty të pëlqen më tepër, vlerën e tij ta jap në të holla." Naboti u përgjigj: "Zoti më së dhënë që unë të jap trashëgiminë të parëve të mi." Akabi u kthye në shtëpinë e vet i zymë dhe i vrënd për shkak të fjalës që ja tha Naboti i Jezrahelas: "Nuk do të jap trashëgiminë e të parëve të mi." Ra në shtrojën e vet, u kthye me fytyrë nga muri dhe nuk dëgjoi të haj buk. Hyri tek ai Jezabela, gruaja e tij, dhe e pyeti: "Pse je prishur kështu? Pse safrohesh për të ngrënë buk?" Ai u përgjigj: "Sepse bisedova me Nabotin Jezrahelas, e i thash: më jap vreshtin tënd e merri parat, ose nëse ti do të jap një vresh tjetër për të." Por ai mu përgjigj: "Nuk të jap vreshtin tim." Atëherë Jezabela, gruaja e tij, i tha: "Hajto njeri, pas jeti mbreti i Izraelit? Qohu dhe ha, e mos e vra mendjen sepse unë do të jap vreshtin e Nabotit Jezrahelas." Pjesa që lexuam prej librit të parë të Mbretërve, kapitulli 21 rresht 1 deri në 7, është pjesa hyrëse e historisë së vreshtit të Nabotit, të Jezreelit. Kjo histori nuk është mbi vreshtën, siç përmenda, por vreshta bëhet pretekst për ngjarjet që ndodhin në tregimin që lexojmë. Një tokë, një parcel shefitare me pallatin e mbretit. Tregimi është pjesë e ciklit të Elis, pas sfidës së Karmelit, e kapitullit 18, edhe krizë ekzistenciale të Elis në Horeb, kapitulli 19, kapitulli 20 tregon luftrat e mbretit Ahav kundra sirianëve, pra Ahabi. Luftra edhe të suksesshme, por nuk mjafton suksesi ushtarak, nuk mjafton asnjë sukses tjetër thjesht sepse është sukses. Ka nevojë që krahas me suksesin të zhvillohet një jetë etike dhe moralshme. Për këto dy fjalë dhe për dallimin midis tyre do të flasim në të ardhmen, për fjalën etik dhe për fjalën moral. Edhe suksesi duhet arrihet me aktivitet të moralshëm, me zbatimin e rregullave, pra me respektin e të drejtave të gjithkujt, sidomos me interesin e veçantë për të mirën e përbashkët. Mbreti Ahav kishte fituar forcë dhe respekt politik, por kapitulli 21 zbulon disa dobësi të tija. Tregon se ai nuk respekton pronën private. Atë vresh që përmendem sipër, mbreti e lakmon, ja kërkon Nabotit që t'ja shes, por pronari nuk e shet sepse ishte kundër rregulloreve të beslidhjes, siç do ta shohim. Janë tema sociale në pyetje, pra në shoqëri njeriu del para provimeve kryesore të jetës, duhet me ditë cilat janë rregullat shoqërore dhe duke i zbatuar ato duhet përparuar në jetë. Nuk ka përparim me shkeljen e të drejtave dhe të lirisë së tjerëve. Historia e Nabotit nuk është thjesht epizod i padrejtësisë individuale, një gabim i mbretit, një keqpërdorim i pushtetit, ka të bëjmë me normën mbi trashëgimin. Besojmë sot një fjalë të rëndësishme hebraike, nachala, domethënë trashëgimi familjare. Është ajo që baba i lën në trashëgim djalit. Është rregullore kjo që i takon të gjitha kulturave, por izraelianët janë të ftuar të respektojnë me do e mos. Ajo që të lë baba për trashëgimi është e shenjtë, duhet vlerësuar, duhet ruajtur, sepse është toka që Zoti ta ka dhënë për të jetuar. Nga ana tjetër kemi konceptin monarkik të vendeve pagane, me të cilat jeton Izraeli. Sipas tyre mbreti ka të drejtë absolute mbi çdo pronë. Mbreti i Izraelit ishte hebrej, pra, e dim, e kishte emrin Ahav
Ahab, themi ne, dhe i dinte këto rregullore mundohet edhe t'i respektoj, por gruaja e tij, Jezebel, jo nuk ishte hebreje, ajo e kritikon burrin e saj në lidhje me këtë temë. Është një histori intriguese plot me ngjyrime edhe emocionale, siç do ta shohim. Para se të hyjmë brenda tekstit, ju përkujtoj se tek Ungjilli i Mateut kapitulli 12, rreshtat 1 deri në 12, vetë Jezusi referohet kësaj historie që gjejmë tek kapitulli 21 i librit të parë të mbretërve. Ta shohim për çka është fjala, ta shohim edhe një herë. Naboti prej Jezreelit, do të rreshti i parë, kishte një vresht në Jezreel, afër pallatit të Akabit, mbretit të Samaris. Kerem haja lë Nabot ha Jezreeli. Nabotin nga Jezreeli kishte një vresht, një kerem në hebraisht. Kështu fillon tregimi. Vreshti në këtë rast të shenjë trashëgimisë familjare. Ishte një familje nga Jezreel, një familje lokale. Nabot ishte pra një vendali, një shefitar i mbretit Ahab. E kishte këtë vresht Ecel pallatit të mbretit. Ecel do më thonë afër, shefi. Kjo ishte premisa e konfliktit, sepse mbreti do t'i lakmoj këtij vreshti. Mbreti Ahab karakterizohet si Melech Shomron. Mbreti i Samaris, e dim nga ana historike se qyteti i Samaris, Shomron, ishte kryeqyteti i ndërtuar nga mbreti Baasha dhe më vonë i konsoliduar nga mbreti Omri në shekullin e 9, do ta shohim. Ahabi e trashëgoi këtë qytet, kryeqytetin e ri. Sipas rreshtit dytë, Akabi i tha Nabotit, ma jep vreshtin tënd se dua ta bëj kopsht perimesh pasi e kam afër e pranë shtëpisime. Unë do të ta jap për të një vresht më të mirë, ose në qoftë se ty të pëlqen më tepër vlerën e tij, ta jap në të holla. Të nali et karmëha, ma jep vreshtin tënd. Kërkesa fillestare e Ahabit duket e arsyeshme. A jep një ofertë ose ta blej ose ta shkëmbej me një tjetër, si mbret shfaq tentativa negociatash. Mundohet t'ja shpjegoj se edhe për çka i duhet ta bëj një kopsht perimesh, thot ai, jo pra një vreshtëri, por një kopsht. Mbreti don me ja ndryshu përdorimin asti vend. Ahabi dëshiron ta shndroj vreshtin në kopsht të pallatit, vend për të mbjellur perime. Disa autor kanë theksuar se ndryshimi i përdorimit në vetvete bën kërkesën e tij një farë fyerje, një mungesë kujdesi për vreshtin. Ka edhe justifikime tjera, thot mbreti e kam afër, e kam buzë shtëpie, por kjo krejt është një bisedë me mungesa. As një gjë që thot mbreti nuk gjen mbështetje në ligjin e Mojsiut. As afërsia prej shtëpiet, as e drejta për ta shtruar në një kopsht për perime, as një gjë tjetër. Ai ka arsyet e veta, por asnjërin nuk e bazon në normat e beslidhjes. As oferta e tij nuk ka mbështetje te ligji i Mojsiut. Në vend të tij, unë do ta jap ty një vresht të mirë timin, thot ai. Kështu tingëllon fjalë për fjalë teksti hebraik këtu, por nuk duket i pa drejt mbreti, ofron diçka që nga ana materiale Nabot edhe mund të përfitonte. I ofron ose mundësinë e shitjes, në qoftë se ty të pëlqen më tepër, vlerën e tij ta jap në të holla. Nga perspektiva e tregut, pra propozimi është i drejtë, por nga perspektiva hebraike e nakhala, e trashëgimisë familjare, propozimi është i padrejtë. Është e papranueshme që mbreti, garanti i ruajtjes së traditave të parëve, të bëjë një propozim kundra rregulloreve. Naboti u përgjigj, Zoti mos e thënë që unë të ta jap trashëgimin e të parëve të mi. Refuzimi i Nabotit nuk është një tekun, një refuzim që ka diçka personale me mbretin, por tregon se ka qëllim të rri besnik Zotit. Khalila li me Adonai, thot ai. Përdor këtë shprehje frazologjike që tregon se propozimi është diçka e neveritshme, diçka për të cilës shpreson se ka me rujt Zoti. Naboti nuk thot nuk dua, nuk kam leverdi, ose çka do tjetër. Ai thot Zoti mos e lejoft. Khalila li me Adonai. Refuzimi bazohet në Zotin, jo në leverdi. Mos e thën Zoti të ta jap ty trashëgimin e etërve të mi, që ty ta jap atë nakhala që është e imja. Nakhala pra nuk është pronë e zakonshme, tokë që mund të shitet, sepse është toka dhënë nga Zoti familjes si premtim. Si premtim i beslidhjes, për shembull te libri Numrave 27, 7-11, 36, 7-9, ligji për trirë 25, 23. Këto citime theksojnë se toka nuk mund të shitet përgjithmonë, sepse i takon Zotit. Norma juridike qendrore është libri Levitikut 25, 23, po e lexojmë. Toka nuk mund të shitet përgjithmonë, sepse është imja,
kurse ju jeni tek unë vetëm të ardhur e pendar. Rregulloria e jubileut që lexojmë pra te libri Levitikut 8-17, gjithashtu e bën të pashitshme atë Nachala Avot, trashëgimin e të parëve. Kjo e lidh tokën me linjen familjare, por edhe me premtimin hynor. Ky pronar as nuk e vën në konsiderat se po flet me mretin, e kemi thënë. Kështu bën njerëzit e lirë, i thonë gjërat pa frikë dhe pa frikë i qëndrojnë besnik Zotit. Nuk ka asnjë justifikim për ta thyer ligjin e Zotit, as frika për atyre që kanë pushtet, as tundimi personal i leverdive pekunjare, pra i leverdive me pare, i dashurisë për lekun. Naboti nuk kishte tepër miqë shok, siç do ta shohim, jo se jo armë, aftësi luftarake, lidhje me politik, megjithatë refuzon ofertën e mretit në mënyrë të drejtë për drejtë, duke e mbështetur vendimin e tij mbi normën ligjore dhe teologjike. Ai mbështetet në provanin hyjnore, për të cilën kemi folur herën e kaluar. Akabi tregon rreshti 4 u kthye në shtëpi të vet i zymt dhe i vrant për shkak të fjalës që i tha Naboti Jezraelas. Nuk do të ta jap trashëgimin e të parëve të mi. Ranë shtrojnë e vet, u kthye me fytyrë nga muri dhe nuk dëgjoi të haj buk. Hidhrimi i mretit në hebraisht përshkruhet me 2 mbiemra të bashkërenditur, Sar vëzaef. Ishte nervoz dhe i hidhruar, i zymt dhe i vrante, ka përkthyer me të drejtë Dom Simoni, me 2 epitete. Sar dhe më thonë nervoz vjen nga folja sur, që dhe më thonë me u largu, me u tërhiek prej vendit, me shku diku tjetër. Është aty por sikur se mos ishte i pranishëm. Largohet pra si i mbyllur, si të ishte i ofenduar, kurse zaef dhe më thonë i inatosun. Folja zaaf dhe më thonë me u hidhru në mënyrë të natyrshme, në fakt për arsye të ngjarjeve të caktuara, por me u hidhru në mënyrë të kontrollume, thjesht me ardh keq, me pas hidhrim inat, por jo më tepër. E kemi mësuar shprehjen hebraike për të përshkruar hidhrimin e vrullshëm, khara af, e mani men, e kemi takuar disa herësh, hidhrimi mrenshëm, i qëndrueshëm, vështirë i kontrollueshëm. Këtu mreti hidhrohet, por hidhrohet në mënyrë të kontrolluar, e mban hidhrimin brenda vetes. Kur shkoi të shtëpia, ushtri mishtrat të vet dhe si duket ushtria ashtu mishtrat e ndenjë me ditë. Është shenjë dëshprimi, por edhe i neglizhimit të detyrave që kishte si mret. Është si një mret në depresion. Teksti thot edhe se e ktheu fytyrën, nuk donte të shikonte askënd, si duket rrinte ratë shikonte murin buzë shtratit. Është një imazh shumë i trisht e gati qesharak i mretit. Ai largon shikimin nga bota, mbyllet në dhomë e lë veten në sulmin e emocioneve të veta, që në këtë rast janë tek qija. Duhet të kemi parasysh, nuk është mirë me e lënë veten në sulmin e emocioneve, as të emocioneve të mira, se jo mënën emocionet e këqija. Nuk hëngri as buk, pra thot teksti vëlo ahal lachem, nuk hëngri buk. Kjo është një agjerim i pavullnetshëm, si thon disa studiues, është shenjë e shqetësimit të thellë. Por ne e dim kur shpirti nuk është i qetë, kur nuk ka liri, prishet oreksi, çrregullohet të ushqyerit, ose njeriu nuk ha rregullisht, ose nuk ha mjaft, ose ha tepër, si bulimia, si anoreksia janë pasqyrime të gjendjes së keqe shpirtërore. Nga njëra anë e vlerësojmë faktin se mreti nuk vepron me njëherë, me dhunë ose me të keqe, ai tërhiqet edhe sepse e dinte se Nabot e kishte me drejt, ne kishte humbur shpresën me marrë tokë, por gabon sepse nuk mbështetet në provanin e Zotit. Nuk është i kënaqur me sa ka, por do edhe një kopsh tjetër, sikurse mos kishte mjaft. Kuptimi ja sugjeronte se nuk kishte të drejtë në tokë. Ambicia personale nga ana tjetër nuk e linte të lirohej prej asaj toke, prej atij mendim. Shumë njerëz bëjnë gjëra që e dinë se janë të gabueshme vetëm për ambicie, për arsye të gjakut të nxehtë. Tek rreshti 5 hyn në skenë Jezebel, gruaja e tij, ishte huaj siç e dim dhe shumë aktive në tregim, në krahasim me burrin e vet në depresion. Emri i saj Jezebel vjen ndoshta prej gjuhës fenikase, Jezebul, që zakonisht përkthehet si një pyetje, ku është princi ose ku është Baali, ku është Zoti. Pra zbulesa e Gjonit, kapitulli 20, rreshti 20 e personifikon si shembullin maksimal të apostazisë. E kemi thënë ishte vajza e mretit të Sidonit et Baal, këtë thot libri i parë i Mbretërve kapitulli 16, rreshti 31, por kishte sjell kultin e Baalit në Izrael. Ajo e pyet burrin e vet pse ka shpirtin e sjellur të larguar. Ajo e kupton se Ahav ishte keq shpirtrisht dhe sipas rreshtit 6, ajo përgjigj, sepse bisedova me Nabotin Jezreelas dhe i thash, ma jep vreshtin tënde me riparat, ose nëse ti do
të jap një vresht tjetër për te, por ai mu përgjigj nuk ta jap vreshtin tim. Mirë po Ahabit nuk i tregon punt krejtësisht si janë. Ai nuk i përmend arsye teologjike, manimen Naboti kishte thënë Khalila li me Adonai, mititi et nahalat avotai lëha, që unë ty me talon nahalat të etërve të mi. Në fakt të është forma lach, jo lëha, për arsye të pozitës pauzale, por kjo është çështje e hebraishtes. Ai pra nuk i tregon gruas së vet se kishte thënë Naboti fjalë të cilat kishte përmend Zotin. Thjesht i thot sa i ka thënë lo eten lëha et karmi, nuk do ta jap ty vreshtin tim. E sjell vendimin e pronarit sikurse të ishte një vendim i tij personal, por jo çështje teologjike, jo çështje fetare. Mreti pra nuk i tregon gruas teologji, nuk e dim përse, ose pse ishte i mërzitur, ose pse nuk donte, sepse gruaja e tij ishte huaj, ajo nuk do ta kuptonte ose nuk do ta pranonte këtë rregullore izraeliane të Nakhala. Ose mundësia tjetër, mreti nuk e pranonte këtë rregullore, e kundërshtonte. Gruaja e mretit, edhe pa i ditur mirë rregullat, jep propozimin me të keq. Ma lemuat situati thot, unë do ta jap ty vreshtin. Së pari e prek në seder, e pyet a jeti mret apo është ai? Në menjet e saj Kananeja se mreti kishte të drejtë për cilën do pronë që donte, e kemi thënë më parë. Sipas saj mreti i vërtet merr çka dëshiron. Është mendimi i atyre që kanë pushtet ose pasuri se mund të bëjnë çfarë të duan. Ajo i thot mreti diçka të mirë në fakt. Çohu, ha buk dhe zemra jote le të jetë e mirë. Me fjalë tjera i thot të qetësohet sepse çështja ka zgjidhje, por zgjidhja e saj, siç mund ta lexoni tek libri i parë i Mretenve 21 rreshtat 8 deri në 14 që e tmerrshme. Orkestroi një gjyq të padrejtë kundër tij dhe e dënuar me vdekje, duke organizuar dëshmitar të rrejshëm. Përfundimisht e vran me gur. Historia e tij është e ngjashme me atë Uris. Në vend të Becabes këtu gjejmë një vresht, për ta marrë atë vresht vritet pronari i tij. Shumë konkluzione teologjike mund të jepen këtu, por po theksoj vetëm njërin ndoshta më të rëndësishmin. Kemi këtu një padrejtësi shoqërore evidente. Elia i thot të kreshti 19, vrave edhe tani po plaçkit. Edhe Psalmi 72, 12 deri në 14, Isaia 5 deri në 8, Mikea 2, 2, do të theksojnë këtë temë profetike. Mreti ose i fuqishmi që merr tokën e të varfrit krye një padrejtësi të papërshkrueshme. Tek Ungjilli i Lukës, kapitulli 4, verset 18, Jezusi pikërisht thekson se ka ardhur të predikojë drejtësinë për të varfrit. Thot kështu shpirti i Zotit është mbi mua sepse ai më shuguroi. Ai më dërgoi tu kumtoj të vobektëve Ungjillin, tu shpall rrobërve çlirimin, të verbërve dritën e syve, të lëshoj në liri të ndryllurit, të shpall vitin e hirit të Zotit. Nga libri i parë i mbretërve, kapitulli 21, rreshtat 17 deri në 24. Atëherë që drejtuar fjala e Zotit Elis prej Tesbiut, i tha: "Qohu dhe zbrit për të takuar me Akabin, mbretin e Izraelit, që është në Samari. Ja, do ta gjesh në vreshtin e Nabotit, ku ka zbritur për ta marrë në zotrim. Fol me të e thuaj: Kështu thot Zoti, vrave dhe tani po plaçkit. Pastaj shto. Kështu thot Zoti, në atë vend ku qend lëpin gjakun e Nabotit, do të lëpin edhe gjakun tënd." Akabi tha Elis: "A më zuri në faj o armiku im?" Ai u përgjigj: "Të gjeta, po, sepse je shitur për të bërë të keqen para syve të Zotit. Ja, veç se ende nuk ta kam ngjeshur të keqen mbi ty, sepse do të fshi me të parë e të mbram të Akabit, gjithsa janë meshkuj, të madh e të vogël në Izrael. Dhe do të bëj me familjen tënde siç kam bërë me shtëpinë e Jerobamit, birit të Nabatit, dhe siç bëra me shtëpinë e Basës, birit të Ahis, sepse ke vepruar për të nxitur që të hidhërohem dhe sepse e bëre Izraelin të mëkatoj." Po dhe për Jezabelën, Zoti ka thënë: "Qend do ta hani Jezabelën në fushën e Jezrahelit. Kush të vdes në qytet për shtëpisë së Akabit, qend do ta hanë, e kush të vdes në fushë, shpendët e ajrit do ta hanë." Tregimi që lexuam paraqet ndërhyrjen profetike të Eliahu, pra të Elis ndaj Ahav, mbretit, pas vrasjes dhe grabitjes së vreshtit të Nabot,
që sa po lexuam. Zoti nuk ndërhyn para mëkatit, por pas tij. E kemi thënë disa herë, kjo është sekuenca tematike kur flasim për konceptin e ndërhyrjes profetike tek letërsia deuteronomistike. Ndodh mëkati ose krimen, siç themi në latinisht. Pas kësaj kemi atë që quajmë noticia criminis, është koha kur mëkati bëhet publik dhe së fundi gjejmë atë që teknikisht quhet sentencia, gjykimin, dënimin. Kështu është koha që mbreti të përgjigjet para mëkateve që bën. Zoti i tha Elis, kum red likrat Ahav, çon kam dhe shko të takosh Ahabin. Është urdhër i qartë me destinacion mretin. I thotë se do ta gjejë në vreshtin e Nabotit që ka trashëguar. Në fakt, Zoti ja kishte dhënë tjetër kujt, tani po e shfrytëzon me të padrejt vetë mreti i Izraelit, garanti i drejtësisë. Elia i bën këtë pyetje mretit, e kemi lexuar një herë, Haracachta vëgam jarashta, a e ke vrarë dhe ke trashëguar gjithashtu? Mund ta kthejmë në shqipe më të rrjedhshme në këtë formë. A është vërtet se ti ke vrarë e pastaj ke trashëguar? Në Bibël kemi pyetje të tilla retorike të shumta, për shembull, Zanafilla 4:9 Zoti pyet Kainin, ku është vllai yt Abeli? Ose Samueli pyet Saulin, pse atëherë nuk e dëgjove fjalën e Zotit, por të pëlqeu preja dhe bëre çështë e keqe para syve të Zotit. Natani pyet Davidin, pse atëherë përbuze fjalën e Zotit duke vepruar çka është e keqe para syve të tij? Ti e preve me shpatë Urin Heteun, e amore gruan e tij, ti atë vrave me shpatën e bijve të Amonit. Janë pyetje që nuk presin përgjigje, janë pyetje që i paraprin gjykimit. Tek rreshti 19 Zoti paralajmëron dënimin me terme të rënda, në atë vend ku qenë lëpin gjakun e Nabotit, do të llapin edhe gjakun tënd. Imazhi i qenve duke lëpir gjak është imazhi i poshtrimit maksimal. Gjaku i derdhur nuk u varrua si duhet me nderim, jo vetëm se e kanë vrarë Nabotin, por edhe kanë poshtruar të vdekur. Është lex talionis kjo që propozon profeti, e kemi parë tashmë. Njeriu sipas këtij mentaliteti merr për dënim peshën e mëkatit që ka bërë, atë të njëjtin mëkat e bartë në shpinë. Sipas disa teksteve të Beslidhjes së vjetër, çfarë ke bërë, do të bëhet edhe ty. Për shembull, Libri i Gjyqtarëve kapitulli parreshti 7, siç bëra, ashtu ma ktheu Zoti mua. Ose Psalmi 7:17, shpirt ligësia e tij do të bjerë mbi kokën e tij, dhuna e tij do t'i bjerë në majë të kokës së tij. Libri Habakukut 2:8, pasi ti plaçkite popull shumë, kush të mbes prej popujve ty do të plaçkis. Për gjak njerëzish e shtypje të vendit të qyteteve të banorëve të tyre. Janë citime të nxjerrura një fije jashtë kontekstit, por mirë e shprehin mentalitetin e lex talionis. Me shprehjen tonë popullore mund ta shpjegojmë këtë duke kujtuar se kush ja hap tjetrit gropen për kurth, vet bie brenda. Tek rreshti 20 mbreti e pyet profetin, Hamecatani o jëvi, a më gjete armiku im? Ahabi nuk e pret profetin si mik, por si armik, por mbreti nuk e dinte se Ahabin e kishte dërguar Zoti, e ngatron me një person që vjen ta akuzoj. Macatani, i thot profeti, të kam gjetur, pa frikë, me qartësinë më të madhe dhe në formë krejt të drejt për drejt. Akuza e profetit është se hit makerha, e ke shitur veten, ke bërë atë që është e keqe në sytë e Zotit. Folja mahar në formën hit pael, hit makar këtu, tregon se mreti e ka shit veten ndaj mëkatit. Donte të bënte biznes me toka, por e shndroi veten në objekt biznesit të mëkatit. Shiti veten. Mëkati bëri tregtimet e. Tek libri 2 i Mbretërve kapitulli 17 rreshti 17, lexojmë se Izraeli shiti veten ndaj mëkatit në apostazi kolektive, përdoret e njëjta folje. Rreshti 21 paralajmëron dënimin. Ja verse ende nuk ta kam gjeshur të keqen mbi ty, sepse do të fshi me të parë e me të mbrëmë të Akabit gjithsa janë meshkuj të madh e të vegjël në Izrael. E para do ta sjell të keqen mbi ty. Kjo e keqe konsiston në vdekjen e mashkujve. Këtë do ta kuptojmë saktë nga ana teologjike. Në mënyrë të tërthor, këtu thuhet se nuk ka përparim familjar ose trashëgimi si duhet, nëse përparimi bazohet në mëkat. Si rregull, Ahabi duhet të kishte çka dhe kujt t'i linte në hala, por s'kishte kujt. Nuk sigurohet e ardhmja duke ja mohuar të ardhmen dikujt tjetër. Nuk po i lexojmë të gjitha dënimet këtu sepse nuk ka as nevojë, për arsye se nuk kanë dimension të rëndësishëm teologjik.
Nga ana e tregimit përmenden Jeroboami e Asa, dy mbretër që kemi përmendur dhe që kanë qenë krejtësisht apostatik. Edhe Ahabi përfshir gruan e tij do të përfundojnë ashtu si e kanë merituar në bazë të mëkateve që kanë bërë, sepse, dhe kjo është esenca e kësaj çështje, sado që falet mëkati kur njeriu pendohet dhe ndryshon, aq kërkohet për arsye të drejtësisë që mëkati të dënohet. Kështu, për këtë arsye gjykimi ndaj shtëpisë së Ahabit shkon deri në poshtrim të plotë. Pra e theksojmë edhe një herë, është një mësim ky, nuk është një përshkrim i kronikave të mbretit të Samaris, është një mësim teologjik. Nuk ka përparim nëse shkelen rregulloret, nëse i mohohet e drejta e tjetrit, sidomos të atij që është më i dobët. Në përmbledhje mund të themi disa gjëra. Së pari se profeti gjykon mbretin. Gjykimi potencial i mbretit nuk ndikon as pak tek asnjë fjalë që profeti do t'i thojë. Eliahu shkon tek Ahabi vetëm, pa mbështetje, pa armë, pa mbrojtje dhe pa frikë, shpall gjykim. Kështu ishte edhe Natani, edhe Samueli, për shembull libri 2 i Samuelit 12, libri i parë i Samuelit 15. Profeti nuk është dikush që bën qefin mbretit, por thot fjalën e Zotit krejt i lirë. Së dyti, mbreti e ka shit veten, mbreti e ka dorëzuar veten në autoritetin e mëkatit. Kjo nuk tregon se ai ka bërë një mëkat sporadik, një mëkat që ndodh, por e ka drejtuar qenin e tij në atë formë të jetuarit. Në vend që të ndjek normat e beslidhjes, ai ndjek këshillat e gruas së vet kananease. Nuk është e kot rregulloria që izraelian nuk do të martohen me kananeas, sepse pikërisht këto gjëra do të ndodhin, rrezikohet që të ndodhin. Së treti, te kapitulli 22 lexojmë se Ahabi vdes dhe gjakun e tij Elpin qend pranë pishinës së Samaris. Izabelen e han qend pranë murit të Jezreelit. Shtëpia e Ahabit shfaroset nga Jehu, siç lexojmë te libri 2 Mbretërve 1-11. Do ta shohim këtë pjesë. Në thelb, mësimi është ky: njeriu mund të mundohet sa të doj, por gjithçka që do Zoti edhe bëhet. Askush nuk mund ta kundërshtojë fjalën e tij. Nëse do të tentojë, ai do të eliminojë vetveten, jo fjalën e Zotit. Vreshti i Nabotit është një prej teksteve biblike më të njohur dhe më të komentuar që nga koha e etërve të Kishës, pasi na flet në mënyrë shumë të qartë për dëshirën, pushtetin, drejtësinë dhe mëshirën. Mësimi që nxjerrim prej këtij leximi është se dëshira lakmitare shndërrohet në shpërdorim pushteti, dëshmi të rreme, vrasje dhe bashkëfajsi të krejt bashkësisë. E megjithatë, fjala e fundit i përket drejtësisë së hyjit dhe mëshirës që i dhurohet mëkatarit kur ai përvojtërohet. Le të rikujtojmë shkurtimisht faktet e kësaj ngjarjeje. Ngjarja zhvillohet në Jezrahel, rezidenca e dytë mbretërore e Akabit. Libri të 70-ve e vendos këtë episod më herët në ciklin e Elis, kurse renditja hebraike ndjek ngjarjet e jetës së Akabit. Në të dyja rastet, lëvizja është domethënëse. Elia që mbrojti fen në hyjin e vërtet kundër idhujtarisë, tani mbron të drejtat që hyji i ka dhënë një nënshtetasit të dobët përballë abuzimit mbretëror. Akabi dëshiron vreshtin pranë pallatit. Oferta për ta shkëmbyer ose bler duket e arsyeshme, por Naboti përgjigjet me besnikëri ndaj beslidhjes. Zoti mos e thon që unë të ta jap trashëgiminë e etërve të mi. Te libri i Levitikut, kapitulli 25, rreshti 23, mësojmë se hyi thot, toka është e imja. Dhe gjithashtu, tek libri i Numrave, kapitulli 36, rreshti 7, mësojmë se pronat trashëgimore nuk duhej të dilnin përgjithmonë nga familja. Toka familjare ruante edhe kujtimin e të vdekurve, të cilët zakonisht varroseshin në pronën e tyre, krahasojmë librin e parë të Samuelit, kapitulli 25, rreshti 1. Kështu, Naboti mbron një trashëgimi të shenjtë. Ai nuk po refuzon thjesht një çmim të mirë. Te rreshtat 1-4 të këtij leximi kemi një dëshirë që kthehet në pretendim. Akabi nuk e pranon dot një refuzim të drejtë. Ai mbyllet në mllef sepse liria e tjetrit i bë kufi. Te rreshtat 4-16 vërejmë se si pushteti e korrupton ligjin. Jezabela e shoqja i kthen kultin, dëshmitarët, krerët e qytetit dhe vulën mbretërore në mjetet e një vrasjeje të paracaktuar. Te rreshtat 17-26 lexojmë se si profeti e rikthen të vërtetën. Elia profete emërton krimin pa e zbutur atë, duke i thënë Akabit, vrave
E tani po plaçkit, pra rreshti 19. Dhe në fund të rreshtat 27 deri 29 shohim se si mëshira i përgjigjet përvojtërisë. Aty kemi Akabin që i shqyen petkat, agjeron dhe ecën i përulur, ndërkohë hyi e vëren dhe e zbut gjykimin e shpallur. Refuzimi i Nabotit nuk është lidhje egoiste me pronën, por besnikëri ndaj një trashëgimie të shenjtë. Episodi mbron dy të vërteta që mësimi katolik i mban bashkë. Të mirat mund të përkasin vërtet personave dhe familjeve, por çdo e mirë mbetet në nxotërimin e hyjit dhe duhet të shërbejë dinjitetit njerëzor dhe të mirës së përbashkët. Tragjedia e Akabit nis kur dëshira shndërrohet në pretendim për të sunduar ndërgjegjen, pronën, emrin e mirë dhe jetën e tjetrit. E për çka po e kërkonte Akabi vreshtin e Nabotit? Për ta kthyer në kopsht të rëndom perimesh. A thua se kishte mbetur mbreti pa ushqime. Në këtë lexim spikat figura e Jezabelës, gruas së Nabotit, e cila duke shndërruar dëshirën e plagosur në politik, na jep në mënyrë të përsosur anatominë e padrejtësisë së organizuar. Jezabela interpreton trishtimin e Akabit si krizë të mbretërimit të tij kur i thot: "Po a si je ti mbreti i Izraelit?" Rreshti 7. Pyetja mbart një teori idhujtare të pushtetit. Sipas saj, nëse mbreti është vërtet sovran, atëherë ndërgjegja, trashëgimia dhe mbrojtja ligjore e tjetrit duhet i nënshtrohen dëshirës së tij. Nuk është ajo që e krijon lakminë e Akabit, por ajo i jep formë, program dhe zbatim lakmisë, e madje e bën atë të duket edhe krejt e ligjshme. Premtimi i saj, unë do të ta jap vreshtin, e trajton pronën e Nabotit sikur Jezabela të mund të vendosë tashmë për të. Këtu kemi më shumë se ndikim bashkëshortor ose ligësi personale të individit. Jezabela vepron si strategja, falsifikuesja, organizatoria dhe mësuesja ideologjike e krimit. Ajo e shtyn Akabin ta shohë ndërgjegjen si dobësi dhe shërbimin mbretëror si privilegj pa kufi. Teksti tregon gjithashtu se ajo i përdor fen dhe procedurën ligjore si armë për arritjen e synimit të saj. Një agjërim publik zakonisht shprehte pendesën e bashkësisë kur një fatkeqësi lindte të kuptohej se duhej zbuluar një mëkat i fshehtë. Krahasojmë këtu librin e parë të Samuelit, kapitulli 7 rreshti 6, kapitulli 14 24 deri 45. Jezabela e përdor këtë formë të shenjtë si skenografi. Naboti vihet para kuvendit sikur të ishte shkaku i zemërimit hyjnor, ndërkohë që vendimi është shkruar që më parë në pallat. Çdo hollësi procedurale është e mirë llogaritur. Akuza, mallkim ndaj hyjit dhe mbretit, ka peshën e një krimi që dënohet me vdekje. Krahasojmë librin e Daljes, kapitulli 22, rreshtat 27-28. Dy dëshmitar plotësojnë kërkesën ligjore, libri i ligjit të përtërir, kapitulli 17-6, ndërsa vrasja me gur imiton dënimin e parashikuar për blasfemi tek libri i Levitikut, kapitulli 24, rreshtat 14-16. Dëshmitarët janë bij të Belialit, do me thënë njerëz të poshtër e të paudhë. Më vonë, emri Belial lidhet me fuqinë djallëzore të së keqes. Krahasojmë këtu librin e 2 të Korintasve, kapitulli 6, rreshti 15. Ligji nuk mungon, por është zbrazur nga e vërteta dhe është vënë në shërbim të vrasjes. Pleqt, paria, dëshmitarët e rrem dhe ekzekutuesit binden. Akabi nuk bën asnjë pyetje dhe e merr vreshtin sapo vdes Naboti. Jezabela është arkitektja vepruese, por Akabi siguron dëshirën, autoritetin mbretëror, heshtjen dhe përfitimin përfundimtar. Prandaj, Elia profet i drejtohet mbretit si atij që ka vrarë dhe ka plaçkitur. Të lejosh padrejtësinë kur mund ta pengosh e pastaj të gëzosh frytet e saj është bashkëpunim moral me të keqen, jo asnjë anësi. Kështu që pasiviteti i Akabit nuk e bën atë të pafajshëm. Në këtë tekst biblik duhet të dallojmë mirë se faji i Jezabelës është personal dhe ideologjik. Ai nuk është gjykim ndaj grave. Tregimi pa ditë po njësoj mbretin dhe prisit burrat të qytetit, frika e të cilëve e bën planin e saj
krejt të zbatueshëm. Le të shohim tani se si e kanë lexuar etërit e kishës historinë e Nabotit. Shën Ambrozi na kujton fjalët e kishtarit se s'ka asgjë të re nën këtë diell. Në veprën e tij mbi Nabotin një Izraelit rreth vitit 389, Shën Ambrozi nuk lejon që tregimi të mbetet i mbyllur në të kaluarën. Ai thot, citoj: "Historia e Nabotit është e vjetër, por përsëritet çdo ditë." Mbyll citimin. Akabi rishfaqet sa herë që të fuqishmit lakmojnë sigurinë e pakt të varfërve. Naboti rishfaqet sa herë që njerëzit dëbohen, shfrytëzohen ose heshten që dikush tjetër të grumbullojë më shumë. Shën Ambrozi nuk thot se zotërimi i përgjegjshëm është i keq. Ai pohon se prona nuk na bën kurrë zota absolut. Krijimi është dhuratë e hyjit dhe të prit sa ngarkohet moralisht nga nevojat e paplotësuara të afërmit. Fjalia e tij e fortë, toka u përket të gjithëve, jo vetëm të pasurve, do të merrej shprehimisht më vonë nga Papapali i 6. Në veprën e tij mbi detyrat, Shën Ambrozi e thekson kontrastin. Naboti është njeriu vërtet i lum edhe kur vritet me gur, i varfër dhe i dobët përballë mbretit. Ai është i pasur në besnikëri dhe mbron të drejtat e popullit të vet me çmimin e jetës. Akabi i fuqishëm nga jashtë është i mirë për brenda, mëkatar edhe sipas gjykimit të vet, sepse vret të varfrin për të shtënë në dorë trashëgiminë e tij. Shën Gjongoj Arti pastaj nxjerr prej kësaj historie mësimin se asnjë mëkatar nuk duhet të bjerë në dëshpërim. Në veprën drejtuar Teodorit pas rënjes së tij, Shën Gjongoj Arti kujton se edhe Akabi, thellësisht i korruptuar dhe i nxitur nga Jezabela, e veshi grathorën dhe u pikëllua. Hyi nuk e përbuzi këtë fillim të vogël. Akabi bëhet dëshmi e shtrirjes mahnitëse të mëshirës hyjnore. Mëkati i rënd duhet emërtuar, por dëshpërimi nuk është kurrë një përfundim i krishter. Mirë po, kjo nuk do të thotë se pendimi nuk ka nevojë për dëm shpërblim. Përvujtërimi i Akabit është trupor dhe publik, por pasojat historike të gjykimit nuk mund të fshihen me një të rënd të lapsit. Megjithatë, hyi e sheh zemrën që kthehet. Shën Gjongoj Arti mëson njëkohësisht ngutjen për kthim dhe shpresën. Ai thot, pendohu tani sa do vonë të jetë dhe beso në mëshirën që e thërret mëkatarin në shtëpi. Shën Augustini mëson se çrregullimi fillon tek dashuria. Mësimi i tij mbi dy qytetet tek vepra e tij qyteti i hyjit na ndihmon ta kuptojmë Akabin. Qyteti toksor formohet nga dashuria për vetveten deri në përbuzjen e hyjit, kurse qyteti i hyjit formohet nga dashuria për hyjin deri në dhurimin e vetvetes. Çështja më e thellë nuk është vreshti. Dashuria e Akabit e ka humbur rendin. Një e mirë bëhet idhull, tjetri bëhet pengesë dhe pushteti bëhet mjet i oreksit lakmitar. Le të shohim tani se si është ndriçuar doktrina e kishës për historisë së vreshtit të Nabotit. Së pari, kisha mëson se të drejtat e njeriut i paraprin shtetit e pushtetit. Misioni profetik i kishës përfshin mbrojtjen e të drejtave që burojnë nga dinjiteti i çdo personi si krijesë e hyjit. Këto të drejta nuk janë ndere të dhuruara prej sundimtarëve. Ato i paraprin shoqërisë dhe duhet të njihen prej saj. Kur autoriteti i shkel ose nuk i mbron me ligj, ai cenon ligjshmërinë e vet morale dhe mbështetet vetëm tek forca ose dhuna. Krahasojmë këtu Katekizmin e Kishës Katolike Neni 1930. Prandaj, përballja e Elis profet me Akabin nuk është ndërhyrje partijake, por mbrojtje fetare e dinjitetit njerëzor në emër të hyjit. Mësimi i dytë është se prona është një e drejtë reale, por jo absolute. Katekizmi e pohon pronën private, sepse ajo mbron lirinë, sigurinë e familjes dhe dinjitetin njerëzor. Ai mëson gjithashtu se toka ju besua fillimisht kujdestarisë së përbashkët të njerëzimit. Prandaj, destinimi universal i të mirave mbetet parsor dhe çdo pronar është kujdestar i provanisë hyjnore. Kështu mëson Katekizmi i Kishës Katolike në paragrafët 2402-2406. Veprimi i Nabotit e dënon shpronësimin arbitrar, kurse veprimi i Akabit e dënon trajtimin e të mirave të ligjshme të tjetrit si plaçk.
Njëkohësisht, vreshti i kujton çdo pronari se pasuritë mbeten përgjegjësi përpara hyjit dhe përpara të mirës së përbashkët. Papa Pali VI zbaton drejt për drejt mësimin e Shën Ambrozit, e drejta e pronës nuk është absolute dhe e pakushtëzuar, dhe teprica nuk mund të mbahet për përdorim privat kur të tjerëve u mungojnë nevojat themelore. Dhe këtë e ka thënë tek dokumenti i tij Populorum Progressio tek nenet 22 dhe 23. Mësimi katolik e kundërshton si grabitjen tiranike, ashtu edhe grumbullimin egoist. Së treti, kisha mëson se autoriteti është një shërbim që kufizohet nga e vërteta. Papa Francesku ja kushtoi Nabotit një katekezë të plot në vitin 2016. Pasuria dhe pushteti mund të shërbejnë të mirës së përbashkët, por kur privilegji zë vendin e shërbimit, pushteti bëhet sundim dhe shtypje. Autoriteti i krishterë, politik, kishtar, profesional ose prindëror është kujdestari e jo leje për ta kthyer çdo dëshirë në urdhër. Mësimi i katërt që na paraqet kisha prej këtij leximi është se heshtja përpara një padrejtësie mund të kthehet në bashkëfajsi, pra në pjesëmarrje në faj. Pleqt, paria, dëshmitarët e rrem, ekzekutuesit, Jezabela dhe Akabi kanë role të ndryshme, por krimi varet prej të gjithëve. Katekizmi thot se ne bëhemi përgjegjës për mëkatin e tjetrit kur marrim pjesë në të, kur e urdhërojmë, e këshillojmë, e miratojmë, kur nuk e pengojmë atëherë kur jemi të detyruar ose kur i mbrojmë keqbërësit. Katekizmi i Kishës Katolike neni 1868. Bashkëpunimi i përsëritur krijon struktura mëkati, rregullime shoqërore ku dhuna dhe padrejtësia normalizohen. Një nen më poshtë, 1869 nga Katekizmi i Kishës Katolike. Akabi nuk mund t'i lajë duart vetëm sepse letrat i shkroi Jezabela. Në përmbledhje të magjisterit mbi këtë çështje, kisha mëson se të drejtat kërkojnë mbrojtje. Prona sjell detyra e detyrime shoqërore. Autoriteti duhet të jetë gjithmonë shërbim sipas shembullit të Krishtit dhe se heshtja para një padrejtësie mund të kthehet në bashkëfajsi. Ky lexim do të ishte krejt i mangët po të mungonte pjesa që tregon gjykimin e padrejtësisë nga ana e hyjit dhe se si ai ende e thret mëkatarin për kthim. Hyi e dërgoi Elin profet tek Akabi, duke ja dhënë atij kështu mundësinë që të përballej me të vërtetën dhe ta kuptonte mëkatin e rënd që kishte lejuar të ndodhte. Elia profet veproi këtu ashtu si Natani kur Davidi kurdisi vdekjen e Uris për të marrë Betsaben, gruan e tij. E kemi lexuar këtë tek libri i dytë i Samuelit, kapitulli 12. Ai e mbrojti të doptin në emër të hyjit. Të dy profetët u përballën me mbretër që e fshehën dëshirën personale pas vrasjes së një tjetri. Fjala profetike e heq çdo largësi administrative. Akabi e lejoi padrejtësinë, mori çfarë deshi dhe u gjykua fajtor bashkë me Jezabelën. Kisha trashëgon detyrën për ta thënë të vërtetën sa herë që pushteti e cenon dinjitetin njerëzor. Gjithashtu, kjo pjesë na mëson se gjykimi e zbulon shtrirjen shoqërore të mëkatit. Dënimi i shpallur ndjek së pari ligjin biblik të hakmarrjes së matur, jetë për jetë, dhe jehon tek vdekja e Akabit, që e lexojmë te kapitulli pasues, rreshti 38. Pastaj prek dinastin që u korruptua prej sjelljes së tij. Vdekja e tmerrshme e Jezabelës rrëfehet më vonë tek libri i dytë i mbretërve, kapitulli 9, rreshta 30 deri 37. Këto pasoja nuk lejojnë hakmarrjen private. Ato shpallin se hyi e sheh dhunën e fshehtë, se udhëheqja ka pasoja shoqërore dhe se të mirat e vjedhura nuk mund të ndërtojnë paqe të qëndrueshme. Pavarësisht fundit të errët të mbretërimit të tij, Akabi shqeu petkat, u vesh me grathore, agjëroi dhe eci kokulur. Hyi e vërejti. Fatkeqësia e paralajmëruar u shty dhe ju lejua që ta pasonte i biri. Kisha dallon shfaqjen e jashtme të pendesës nga kthimi i vërtet. Pendesa e jashtme është shterp pa zemrën, por kthimi i vërtet i brendshëm kërkon shenja dhe vepra të dukshme. Mëshira është reale, por nuk e bën jo reale vdekjen e Nabotit,
dhe nuk e heq nevojën për të vërtetën dhe dëmshpërblimin. Kontrasti është qëllimisht rënditës. Akabi është mbreti i trishtuar që fitoi një vresht dhe humbi lirinë morale. Naboti është nënshtetas i varfër që humbi tokën dhe jetën, por mbeti besnik hyjit dhe sipas Shën Ambrozit vërtet i lum. Zotërimi nuk është lumturia e vërtet, besnikëria ndaj hyjit po. Naboti u dënua me dëshmi të rreme dhe u vra jashtë qytetit. Ai bëhet kështu shëmbëltyra e Krishtit, birit të pafajshëm që u akuzua me dëshmitar të rrem dhe u kryqëzua jashtë dyerve të qytetit. Jezusi është gjithashtu trashëgimtari i vërtet dhe Zoti i vreshtit, i Izraelit. Ndryshe nga Akabi, mbreti i vërtet nuk vret për të zotëruar, ai jep jetën që të tjerët ta trashëgojnë mbretërinë. Edhe pse Akabi e kishte përjetuar mëshirën e hyjit, kapitulli 22 nuk lejon një lexim sentimental të pendesës së tij. Ndërsa Akabi mblodhi rreth vetes profet oborri që i thonin atë që ati ja kishte ëndja ta dëgjonte, Mikeja, profeti i vërtet, që ja tregoi dështimin dhe jo fitoren, qëndronte i vetëm, duke vuajtur për të vërtetën ashtu si Krishti. Mëshira e mirëpret pikëllimin. Kthimi i pjekur kërkon që t'i përmbahemi fjalës së hyjit edhe kur ajo ju kundërvihet planeve tona. Por çfarë i mëson të krishterit sot historia e vreshtit të Nabotit? Mësimet janë të shumta dhe po i rendisim këtu disa prej tyre. Së pari, shqyrtoje dëshirën para se ajo të bëhet pretendim, para se të mendosh se është diçka që të takon. Mirënjohja e ndërpret logjikën e Akabit. Vëri emër asaj gjëje që të zemron për shkak se nuk e zotëron dhe pyete veten nëse po e sundon gjendjen ose sjelljen tënde, apo kjo gjë po të shtyn të veprosh gabim. Së dyti, pyet gjithmonë se si u sigurua vreshti. Pra, si i fitove të mirat? Mallrat e lira, fitimet e larta ose avantazhet institucionale mund të fshehin shfrytëzim, dëbim, mashtrim ose dëm mjedisor. Së treti, kundërshtoje procedurën e përdorur si armë. Ligjet, bordet, algoritmet dhe gjuha fetare mund të ruajnë pamjen e ligjshmërisë, duke përjashtuar të vërtetën. Mbroi për herë procesin e drejtë, dëshminë e vërtetë dhe zërin e shpërfillur. 4. Ushtroje guximin profetik. Pyetja e Elis, vrave, e tani po plaçkit, i thyen të gjitha eufemizmat, sepse ai foli drejt për drejt pa u fshehur pas fjalëve të kota. Dashuria mund të kërkojë kundërshtimin e tjetrit me respekt, denoncimin e abuzimit dhe mbartjen e pasojave pasi e ke mbrojtur të pambrojturin. Së pesti, zgjidh pendesën e vërtet. Rrëfimi i sinqert, agjerimi, dëmshpërblimi, ndryshimi i praktikave dhe shërbimi ndaj të varfërve i bëjnë trupin dhe pasuritë pjesëmarrëse në kthimin e vërtet. E përfund, le ta shqyrtojmë pak ndërgjegjen tonë në ndritën e këtij leximi duke ja bërë vetes këto pyetje. A reagoj unë si Akabi kur një person tjetër më thot jo? Digniteti, prona, jetesa ose emri i mirë i kujt mund të cënohen nga vendimet e mia? Kur e kam miratuar të keqen me heshtje për leverdin time ose duke pranuar përfitimet e saj? Cilën të vërtet jam i thirrur të them dhe cili veprim i matur duhet të pasoj më pas? Cilën vepër të dukshme pendese dhe dëmshpërblimi do të ndërmarr unë këtë javë? E pasi e shtjelluam historinë e vreshtit të Nabotit dhe pas këtyre pyetjeve reflektuese, jam mos e sigurt që të gjithëve na është të dukur sikur po lexojmë gjendjen e shoqërisë shqiptare sot, ku gjallërojnë lakmia e njerëzve me pushtet ndaj njerëzve të pambrojtur, të cilët e kanë korruptuar pushtetin e politikën për plaçkitjen e të mirave private dhe të përbashkëta. Prandaj, dëshiroj ta mbyll edhe me një lutje drejtuar hyjit për popullin tonë shqiptar, që është detyruar të shpërndahet në mbar botën për shkak të padrejtësive të ndodhura nga keqpërdorimi i pushtetit. O hyj i drejtësisë dhe i mëshirës, kthej sytë e tu të mëshirshëm ka populli shqiptar, sepse e dim që kemi rënë në faj kundër teje.
Na çliro, po të lutemi, nga etja për të zotëruar atë që nuk na përket. I jep udhëheqësve tan përvojtërinë e vërtet dhe një zemër shërbëtori, dëshmitarve guximin për ta thënë të vërtetën dhe popullit jepja forcën për të mbrojtur të pambrojturit. Pranoje pendimin tonë, o Hyj, dhe na mëso ta ndreqim dëmin që e kemi bërë. Po të lutemi me gjithë zemër, bëj që pushteti ynë të përngjaj atij të Krishtit, i cili erdhi për të shërbyer dhe jo për të shërbyer, dhe që e dha jetën e vet në kryq për shpëtimin e të gjithëve. Amen. Në takimin e ardhshëm fillojmë leximin e librit të dytë të Mbretërve, lexojmë pjesë prej kapitujve 1 deri në 8. Nëse doni lexoni të shtëpia me qëllim që të kuptoni më mirë. Për sot ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Zoti ju bekoftë të gjithëve.